O doj, Rahimi ka dek. Unë jam shpirti i Rahimit. Nuk kom pas me dek, po jam çu pesh. E kom pa që jam çu pesh. Se më thojke baba, djali jem mos vozit me telefon n'dorë. Mos vozit me telefon n'dorë. Rruga kon çelë. Me telefon n'dorë, jam ra një metër. Tak! Qaty e kisha pas shkrume. Ishin mbledh njerëz aty te kerri. Kërkush nuk e kapke xhenazën, krejt e xhirojshin me telefon. E pyetën njonin, qysh ndodhi rasti? Ka ardhë shpejt e osile, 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 ka ra. Rrejke, o rrejke, bre. Dy shokë ishin ardhë në vërrem, punojnë me telefona. O, mos folni bre kur shkoni në vërrem. I nisha në vërrem tu thonë, bir, e kam një 16 Pro Max edhe sa u duhet mi dhonë, me mo një 17 Pro. O, mos folni bre në vërrem. Dy kushërit me, ishin ardhë në vërrem, e kishin marrë një kurorë. Gjithmonë në zemra tona kishiri. Edhe ujën ma kishin bo i kishiri. Gjithë ka nejtë me do baxhenak, kurrë s'ka ardhë me nejtë e tash në vërrem kishe po vi. Tu dosh m'ja nis hoxha me ma thirr emrin, ë Rahimi biri filonës. Njoni ja bëjke njonit, bir, ça boni Bayerni? Kishin mush bastore, folshin n'vërrim për bastore. Ai këngëtori ish ardhë me bo një kongë në vërrim. Mos më thirr në adresë të vjetër, mua ti. Mos kërko në dere as shtëpi. E qiti kongën n'vërrim ai. Nuk po më duket që kom dek, po veç klapa më ka kap. Se më tha baba mos del me festu natën e shtrigave. Tha se ajo nuk është fest kurrë s'u kon. Qaty më ka prek pak klapa, klapa, klapa.